Me gjitha të Zoti Minister, Zoti Mickoski është shprehur. Macedonia në BE i përshtatet Bulgaris. Në vënd që të jetë suportusi dhe miku ju në mëj madh, Bulgaria silet si Rusia ndaj i Ukrajinës. Rusët mohojnë gjuhën dhe identitetin Ukrajinës, ndërsa Sofia mohojnë gjuhën dhe identitetin Macedonas. Në këtë kontekst të ri, Kjo sentencët i merë një peshë të madhe, jo vetëm për opinionin publik, por edhe për veshët dhe vëmëndin e bashkimit e Europianit, cili nuk do as gjë më shumë se sa saqecin dhe progresin dhe jo tensionet në raportet ndër etnike. Shqivë, nuk ka dilemë se raporti i Bulgarisë ndaj në eshka qenë jo parimor në momente provokativ, në momente i jo, jo dashamiros, të them. Dhe prandaj kemi tentuar që gjithë atë edhe polarizim të mbrenë shumë politik në Bulgari që ka qenë rezultat, ose arsyje për, kët, për këtë qëndrim, ose emocionit e opinionit në Bulgari, cili me dekada ka qenë viktime një, një qasje ndaj, ndaj nesh, ta kanalizojmë institucionalisht dhe gjemë forma se si ato në mënyrë diplomatike të i, i kalim. Ashtu që kujtoj se kjo kornizë e cilën e cila tani e kemi aprovuar më tenton të merr parasysh çndrimet e dyja shteteve duke ruajtur vijat e kuqe identitare tona. Për shembull ju përmendët çështjen e gjuhës, pavarësisht se çfarë çndrimi Bullgaria ka për gjuhën e, Macedone ideja jonë, ose përpjekja jonë, nuk ka qenë ta bindin Bulgarin të ndronë qëndrimin. Po si mos të lejojmë që qëndrimi Bulgar të bëhet qëndrimi Europian, dhe ne këte kemi arritur. Dhe tani në kornizën negociuse, gjuha është e pa prekur, e pa shtuar, e pa definuar. Tani në nëshkruajmë marveshe në Frontex, që është marveshja e par e masonis verjut me bashkimin Europian, në cilën gjuha është e pa prekur. Dhe kjo është një rezultat praktik se në fakt marveshen që kemi arritur, nuk cënon qështjet identitare të komunitetit Macedonas. Kjo ka qenë rëndësishme jo vetëm për komunitetit Macedonas, po edhe për Shqiptarët, edhe për gjithë qytetarët këtu, dhe mendoj ndoj që kemi arritur një, një bashkë krendim të përpjekjeve tona dhe prandaj kemi arritur dhe rinë këtë rezultat. Zoti Mitzkovski ka tentuar të i përçon komunitetet duke të, e trajtuar qështjen me Bulgarin si kur vetëm e pastër etnike Macedone, duke akuzuar se pse një minister Shqiptar, shqiptar. po trajton këtë element, Në fakt unë kam vlerësuar se kjo përpjekje e përbashkët e gjithë komuniteteve e ka përforcuar pozitën tonë, e ka legitimuar pozitën tonë, dhe prandaj rezultateve është kyqë.